på ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Dënohet dhuna në kuvendin e Kosovës. Pas dhunës, kuvendi vazhdoi punimet duke miratuar ligjin për pagën minimale. Val nxehtësie kaplojnë në pjesë të Evropës, pritën temperatura deri në 49 gradë Celsius. E në Kosovë nesër vap, por me ulje të lehta të temperaturave. Përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të mbrëmjes në Radio Kosova 1. Unë jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Gazmend Sediu e redaktori edicionit Muharrem Saragjolli. Deputetët e partive opozitare janë larguar nga seansa plenare pasi kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca tha se përfundoi seansa e jashtëzakonshme dhe organi ligjvënës i u kthye seancës së nisur para ditën e seancës. Kjo seancë ishte ndërprerë pas përleshjeve fizike mes deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës dhe antarëve të qeverisë. Pas lëshimit të sallës së Kuvendit nga deputetët e partive opozitare, Kuvendi i Kosovës ka miratuar në shqyrtim të dytë projekt ligjin e pagës minimale. Pas miratimit e këtij ligji kanë reaguar nga organizata dhe dala nga lufta. Ardiana Hajzeri. Seanca e Kuvendit të Kosovës sot u përcoll me përplasjen e deputetëve të PDK-s me ata të opozitës dhe disa ministrave. Rrahja mes ligjvënësve të Republikës nisi me një gotë ujë kur uji u hodh në drejtim të kryeministrit Albin Kurti dhe zëvendëskryeministrit Besnik Bislimi. Ky i fundit e ka hedhur shishën në drejtim të Lushtakut, por këtij momenti i parapriu vendosja në foltore një fotografie të deformuar të kryeministrit Kurti nga deputetja e PDK-s Ganimete Musliu. Ishte zëvendëskryeministri Besnik Bislimi, Slimi, i cili e hoqi atë fotografi dhe e grisi. Pas këtyre përleshjeve, kryetari i Kuvendit Glauk Konjufca ndërpreu seancën për disa orë. Ai tha se ngjarja në sallën e Kuvendit është e papranueshme. Kjo që ndodhi në Kuvendin e Kosovës është vërtet e papranueshme. Përdorimi i dhunës këtë mënyrë është i ndëshkueshëm, i dënueshëm për gjithë neve. Gjithë ajo që është përgjithësi natyrisht e organeve të rendit edhe nëse ka pasur fizik në Kuvendin e Republikës Kosovës, ajo do trajtohet prej ligjit. Deputetët e Kuvendit u shpërndajnë, ndërsa i PDK-s Mërgim Lushtaku tha para medjave se aksioni sotëm ndaj partisë në pushtet ishte reagim ndaj qeverisë që bashkëpunon me kriminal si Milan Radojqiq, ndërsa shtoj se zëvendëskryeministri Besnik Bislimi e dhunoi demokracinë dhe fjalën e lirë. Sigurisht nuk i kemi prit që një zëvendëskryeministër të dhunoi demokracinë dhe të sulmoi, po asnjëherë nuk isha në plan të kam një reagim të dhunshëm. Veprimi im ka qenë politik dhe si tillë vetëm kom vepru me një gjujtje të ujtë. Deputeti Livizjes Vetëvendosje Visar Korenisa tha se skenat e tilla nuk do të duhet të ndodhni në kuvend e se deputetet duhet të përleshen me gjuhën e argumentet kur kanë kundërshtime politike. Mbrana kuvendit ne duhet të flasim me gjuhën pra, të argumentit dhe jo me gjuhën e forcës, sepse kjo nuk e shërben askujt aq më pas shtetit ton. Time Kadria nga radhët e Aleancës për Admirin e Kosovës ka fajsuar pushtetin për përleshjen e sotme në kuvend. Nuk është shërë, sepse është një veprim demokratik, kur gjuhet një kryeminist me ujë, ne nuk na vjen mirë për pamjet që janë krijuar, sepse ndoshta me një gjujtje të ujë do të kishë përfunduar gjithçka. Ndërkohë pas lëshimit të sallës së kuvendit nga deputetët e partive opozitare, Kuvendi i Kosovës ka miratuar në shqyrtim të dytë projekt ligjin e pagës minimale. Pas miratimit të këtij ligji, i cili ligj nuk garanton edhe rritjen e pensioneve për veteranët, kanë reaguar nga organizatat e dalë nga lufta. Ushtruesi detyrës Ove Leuçekës Faton Klinaku përmes një shkrimi në Facebook ka shkruar se pasi u largua opozita nga salla në tërë deputetit e këtij pushteti pas skrupullt e kanë kaluar ligjin për pagën minimale duke i hequr veteranët e luftës së UÇK-s. Ai ka paralajmëruar se do të takohen si organe drejtuese dhe do të vendosin për hapat që do t'i ndërmarrin. Krahas kësaj deputetët e majorancës miratuan në lexim të dytë projekt ligjin për institutin e krimeve të kryer gjatë luftës në Kosovë, projekt ligjin për fondin sovran dhe disa projekt ligje të tjera. Prokuroria themelore në Prishtinë ka nisur hetimet pas përleshjeve fizike në Kuvendin e Kosovës midis deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës dhe antarëve të qeverisë së Kosovës. Sipas njoftimit, prokurori i shtetit ka iniciuar hetime për veprën penale sulmi dhe ka autorizuar policinë në ndërmarrjen e të gjitha veprimeve të nevojshme hetimore, përfshir po ashtu marrjen e deklaratave të palëve të përfshira në këtë rast.
pas dhunës së sotme në kuvend kanë reaguar zyrtarë të shumë të vendore ndërkombëtar. Të gjithë kanë dënuar dhunën duke thënë se kuvendi nuk është vend për përleshje fizike. Ardiana Hajzeri. Përleshjet fizike mes deputetëve opozitar nga Partia Demokratike e Kosovës dhe pjesëtarëve të qeverisë gjatë seancës plenare janë dënuar nga zyrtar vendor e ndërkombëtar. Presidenti Avjosa Osmani tha se përdorimi i dhunës si mjet për të adresuar pakënaqësitë mos pajtimet politike është dëm i më i madh që mund t'i bëhet institucioneve që janë ndërtuar me aq shumë mund e sakrificë. Kuvendi është kur themeli i shoqërisë sonë demokratike ku zëra të ndryshëm bashkohen për të përfaqësuar interesat e qytetarëve, ndaj dhuna nuk ka vend në tempullin dhe nuk mund të shëndrohet në mjet politik, shkroi ajo në Facebook. Edhe ambasadori amerikan në Prishtinë Jeff Hovenier ka reaguar për dhunën në kuvend. Në një postim në Twitter ai ka shkruar se dhuna nuk është kurrë mjet për të shprehur mosmarrveshjet. E shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Zynjong, ka thënë se ajo çfarë ka ndodhur në kuvend është gënjyese, teksa ka shtuar se kuvendi nuk është vend ku mund të ushtrohet dhunë. Për zhvillimet e fundit në kuvendin e Kosovës kanë reaguar edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, duke quajtur turp asë çfarë ndodhi. Ai ka thënë se opozita duhet të distancohet nga kjo që ka ndodhur, duke shtuar se është demokratike të mos jesh dakord me kryeministrin, por jo të shkohet në përleshje. Ndërkohë kanë reaguar edhe krerët e opozitës. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, duke e dënuar dhunën në kuvend, ka thënë se rruga e Kosovës është e humbur tashmë dhe se vendi ka nevojë për një rrugë të re, të cilën ai ka quajtur si të tretë dhe pa kurtin në të. E kryetari i PDK-s Mimli Krasniqi e ka akuzuar qeverinë për orkestrim të bazuar në sulme fizike dhe nxitje të dhunës në kuvend, duke thënë se kjo u bë për ta tërhequr vëmendjen nga koordinimi dhe bashkëpunimi i pushtetit me kriminalin Milan Radojčić. Institucioni i avokatit të popullit, si dhe një grup organizatash nga shoqëria civile, e kanë dënuar dhunën fizike që kanë gjarë sot në kuvendin e Kosovës. Avokati i popullit dhe forumi i organizatave të shoqërisë civile dënojnë dhunën fizike që ndodhi sot gjatë seancës në kuvendin e Republikës së Kosovës, thuhet në deklaratën e tyre. Avokati i popullit dhe organizatat e shoqërisë civile të këtij forumi bëjnë thirrje që të gjithë të përmbahen nga gjuha që nxit urrëtie dhe dhunë, të kujdesemi që me veprimet tona të krijojmë ambient të respektit, tolerancës dhe debatit konstruktiv që ndihmon në përmbushjen e misionit për të përfaqësuar interesat e popullit dhe të vendit, thuhet po ashtu në reagim. Deputeti gjerman i Parlamentit Evropian Martin Sonneborn ka shpërndar një video nga momenti i dhunës në Parlamentin e Kosovës, duke kujtuar se Bashkimi Evropian e ka miratuar liberalizimin e vizave për kosovarët. Politikani satirik që e kundërshton qasjen e udhëhecësve të BE-s shkroi në Twitter se si në prill Parlamenti Evropian miratoi liberalizimin e vizave për Kosovën dhe si vetëm rreth 3 muaj më pas në kuvendin e Kosovës ka dhunë. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, mbajti takim me komunitetin akademik dhe diplomat. Në këtë mbledhje janë parë personalitetet të shumta të jetës akademike në Kosovë. Në takimin e tretë konsultativ të LDK-s, ka thënë se do të diskutoj për gjendjen politike në vend me theks të veçantë relacionet e Kosovës me aleat. LDK i ka nisur ditë më parë takimet me profesionistë të ndryshëm, siç kanë thënë, për të nxjerrë propozimet për dalje nga kriza e tanishme izoluese dhe tensionuese e Kosovës. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Gjykata themelore në Prishtinë ka aprovuar propozimin e të akuzuarit Esed Berisha që në cilësi të dëshmitarit në rastin e 53 milionshit të dëgjohet ish kryeministri Ramush Haradinaj. I akuzuari Esed Berisha tha se Haradinaj do të dëshmoj lidhur me atë se si ai personalisht i kishte kërkuar të përpilonte opinionin ligjor për pagesën shtesë të 53 milionëve ndaj kompanisë Bechtel Enka. Avokati Besnik Berisha, një ish zyrtar policor dhe dy personat e tjerë, janë arrestuar sot me dyshimin për veprën penale, dhënje të ndihmës kryerësve pas kryerjes së veprës penale, pengimit të provuarit apo procedurës zyrtare dhe ushtrim të ndikimit. Arrestimi i tyre është bërë pas një aksioni bastisje në lokacionet e 6 të dyshuarve, prej të cilëve 4 janë arrestuar. Pas ndalimit prej 48 orësh, Berisha është shtrirë në klinikën e kardiologjisë për trajtim. Zyra për media në qendrën klinike universitare ka konfirmuar pranimin e Berishës, por nuk ka dhënë detaje për gjendjen e tij.
Kompania rajonale e ujësjellësit Prishtina përmes një njoftimi me shkrim dore ka bërë thirrje për shpenzim racional të ujit të pishëm. Në njoftimin e tyre thuhet se kërkesa për ujë është rritur jashtëzakonisht. Avullimet janë në shkallë maksimale, thuhet tutje në njoftim. Dukagjini ka fituar ndaj FC Europa në kuadër të raundit të parë eliminator të Ligës së Konferencës me rezultat 2-1. Egjilani ka marrë një barazim si mysafir ndaj Progres Niederkorn në rezultat 2-2 në rrethin e parë eliminator të Ligës së Konferencës. Lajme nga bota. Trupat e të paktën 87 personave që dyshohet se janë vrarë nga forcat paraushtarake të mbështetjes së shpejtë në Sudan janë gjetur në një varr masiv sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara. OKB-ja tha sot se njerëz që i përkasin grupit etnik Masalit ishin në mesin atyre që u varrosën në një varr masiv pranë El Geneinas. Një val nxehtësie ka kapluar pjesën jugore të Evropës dhe atë veri perëndimore të Afrikës, ndërsa gjatë ditëve në vijim pritet temperatura rekorde. Në pjesë të Spanjës, Francës, Greqisë, Kroacisë dhe Turqisë, temperaturat pritet të kalojnë mbi 40 gradë Celsius. Në Itali është paralajmëruar për mot ekstrem në 10 qytete, përfshirë në Romë, Bolonjë dhe Firenze. Në këto zona është vlerësuar se temperatura mund të arrijë deri në afër 49 gradë Celsius. Parashikimi i motit. Sot mbi vendin ton bajti mot me vap me temperaturë deri në 36 gradë Celsius e për nesër Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës parashikon të mbaj mot kryesisht i ngjashëm. Në vlerat e temperaturave minimale parashihen rritje të lehta dhe do të sillen ndërmjet 15-18 gradë Celsius e maksimale të ditës për 2-3 gradë parashihen të ken ulje dhe do të sillen ndërmjet 31-34 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, ky ishte edicioni i mbrëmjes në Radio Kosova 1. Lajmet e radhës janë prej orës 23. E deri atëherë, mirëmbrëmje.